Faleminderit që jeni këtu edhe që deshët ta fillonit pikërisht me komunitetin e biznesit italian rrugën tuaj të këtyre dhe këto takime që në një farë mënyrë përfaqëson një pikë nisje dhe një pikë mbërritje sepse përfundon fazën e filluar me takimin tuaj dhe me një numër të ngushtë përfaqësuesish të botës së biznesit italiane të nisur para zgjedhjeve që u pasua më tutje nga ana jon me një sër takimesh të sektorit me përfaqësues të biznesit italian, rezultatet e të cilëve i kemi përmbledhur në një dokument të cilin do t'ja u dorëzoj në mënyrë formale sot dhe që përmban një sër udhëzimesh apo informacionesh mbi dëshirat dhe pritshmëritë e botës italiane të pranishme në Shqipëri. Një pikë nisje sepse fillon nga ana juaj dhe nga ana e gjithë bashkëpunëtorëve tuaj të Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik që sigurisht punon së bashku me ne për këto tema, pra të grupit të deputetëve të cilët e ndjekin më afër Italinë, një fazë të rinisjes, të themi, apo të rilidhjes lidhjeve mes botës së biznesit italiane dhe asaj shqiptare. Janë këto lidhje shumë më të forta në botën e supermarketeve të vogla dhe të mesme. Përfaqësuesit e tyre janë sot prezent këtu dhe janë pjesë e kategorisë së madhe të biznesit të vogël dhe të mesëm, ku ka një ngjashmëri të madhe, do të thosha, midis të dy sistemeve ekonomike italiane dhe shqiptar, sepse të dy varen shumë nga ajo, të dy sistemet ekonomike, pra të dyja vendeve varen nga rezultatet e këtyre supermarketeve të vogla dhe të mesme. Dhe gjithçka është fryt i bashkimit dhe bashkëpunimit të supermarketeve të vogla dhe të mesme. Nuk dua t'ju marr shumë kohë, të gjithë kemi ardhur t'ju dëgjojmë, të themi atë që të dëgjojmë atë që keni ju për të thënë dhe ndoshta edhe për t'ju drejtuar ndonjë apel mbi atë që ju do të mbi atë që ne do të donim të shikonim që ndryshe, pra mbi ndryshimet që do donim të shihnim në të ardhmen. Ky vend na ka pritur vërtet me shumë mikpritje, me shumë dashuri dhe për ta është qendra e interesave të tyre ekonomike. Po ju dorëzoj tani dokumentin. Mbrëmje të gjithëve. I nderuar zoti kryeministër, i nderuar zoti ambasador, të nderuar përfaqësues të biznesit italian Shqipëri, të nderuar koleg deputet, e nisim këtë takim të parë, po jo të fundit, duke prezantuar një iniciativë të re që i shtohet përpjekjes së qeverisë dhe të ministrisë të qeverisë shqiptare në mbështetje të biznesit, kryesisht investimeve tuaja në Shqipëri. Unë jam kryetari i grupit parlamentar në mbështetje të investimeve italiane në Shqipëri, një grup i përbërë nga 8 deputetë që përfaqësojnë një zonë të interesit major, të interesit më të madh në Shqipëri për sa i përket Italisë. Dua t'ju prezantoj disa nga antarët e grupit, cilët janë Evis Kushi, vjen nga bota akademike, deputete e qarku të Elbasanit, Parit Sara, vjen nga bota e biznesit në Itali, deputeti qarku të Kavajës, Fatmir Toçi, deputeti Vlorës, vjen i rizjedhur, deputet që vjen edhe ky nga bota e biznesit, Malinda Bufi, deputete që vjen nga pjesa e biznesit, deputete e qarkut të Fierit. Po kështu kemi në përbërjen tonë edhe deputet të Partisë Lëvizje Socialiste për Integrim dhe deputet nga qarqet tjera që përfaqësojnë të grup. Ky grup ka si qëllim mbështetjen më të madhe të investimeve italiane në Shqipëri. Është një grup i cili do t'i shtohet përpjekjeve të ministrive shqiptare në forcimin e kësaj marrëdhënie të këtyre 20 vjetëve. Qëllimi i këtij grupi vjen si pasojë e një realiteti që duhet ishte pak më i mirë në Shqipëri. Sot që po flasim, ka 1200 biznese të suksesshme italiane në Shqipëri, të cilat janë aktive prej shumë vitesh, nga cilat 400 janë me përfaqësues të biznesit shqiptar,
Të gjitha qeveritë shqiptare në këto 20 vite kanë qenë favorevole dhe nxitëse të biznesit italian, por kanë pasur një rol më tepër pasiv se sa aktiv. Ajo që ne sot prezentojmë është vazhdimi përpjekjes së qeverisë së re drejtuar nga Edi Rama për të ndryshuar rolin pasiv që kanë pasur qeveritë shqiptare në mbështetje të biznesit. Nuk mjafton vetëm dëshira e mirë, por nga këtej etutje do të ketë gjithmonë më tepër angazhim, jo vetëm të qeverisë, por edhe të faktorit tjetër që është ajo e grupit parlamentar të maxhorancës në Shqipëri. Kemi filluar punën prej 3 javësh, po vazhdojmë me disa detyra konkrete. E para është evidentimi i gjithë problemeve në grupe të përgjithshme këtu në Shqipëri, siç janë ato problemet fiskale, problemet me burokracinë, problemet me doganat, me fiskun që kanë investitorët italian. Po kalojmë, kemi evidentuar problemet e tjera që janë problemet me infrastrukturën, me zona, me qendrat industriale, me zonat me zonat industriale të cilat janë akoma të paformuara në Shqipëri, kemi evidentuar probleme të tjera që lidhen me formimin profesional, ndërkohë kemi evidentuar edhe një sër probleme të tjera që lidhen me mikroburokracinë dhe me problemet e vogla që ka që gjen investitorët shqiptar në territorin investitorët italian në territorin shqiptar. Jemi duke punuar në të gjitha këto fusha për të identifikuar mënyrën më të mirë për të ndërhyrë, duke i propozuar qeverisë dhe ministrive përkatëse propozime konkrete në bazë të shqetësimeve të investitorëve për të përmirësuar sa më shumë kuadrin ligjor. Nisim një, kjo është vetëm faza e parë e evidentimit problemeve këtu. Faza tjetër është një turi sensibilizimi që do të bëjmë në të gjithë dhomat e industrisë, kamerë di komerço, në zonat e interesit në Itali. Do të fillojmë nga Puglia javës tjetër dhe do të vazhdojmë, besoj nga fillimi i janarit, shkurtje në vazhdim dhe në zonat e tjera të interesit që mund të jetë veriu i Italisë, për të komunikuar dhe për të pasur një tabel më të qartë edhe të interesave italiane, se kush mund të ishte interesi i tyre i ardhshëm në Shqipëri. Paralelisht me këto dy fusha, po evidentojmë të gjithë ofertat dhe paketet që vendet tona kufitare kanë për thithjen e investitorëve. Fatkeqësisht, nuk më vjen mirë ta them, por Shqipëria është, mund të themi, në vendin e fundit krahasuar me Serbinë, Malinezi, Rumaninë për sa i përket paketave dhe incentivave për thithjen e investimeve të huaja. Mbas evidentimit të kësaj faze, ne do kalojmë edhe në propozime konkrete dhe pastaj do jetë qeveria ajo që do të vendosi për të ndërhyrë në fusha të caktuara duke kthyer Shqipërinë të interesuar për investitorët italian, jo vetëm për ato faktor të cilët gjithë i dim, që është krahu i lirë i punës, një popullsi gati 30-40% që flet lirshëm italisht, afërsia territoriale me Italinë, e gjithë lidhjet historike, nuk duhet mjaftoj vetëm kaq, po investitorët italianat kryesisht duhet kenë një paket shumë herë më konkurruese se sa vendet e tjera që ne kemi afër. Shqipëria ka shumë resursa. Sot që po flasim kemi 400 kilometra ku në 70 vjet akoma nuk është ndërtuar asnjë resort siç duhet të jetë. Ka shumë resursa në energjetik, po kështu dhe në hapjen e frondeve të tjera të punës si në bujqësi dhe në manufaktur. Shpresojmë, e dim që është një impresë shumë e madhe, shumë e vështirë. Kemi filluar të lëvizim në shumë sektor. Besoj të gjithë jeni koshent që ndihet një frymë e re këto dy muaj në Shqipëri. Kuptohet edhe në sistemin fiskal, në dogana, në tatime, është një qasje komplet ndryshe ndaj biznesit dhe kjo ju garantoj si pjesë e maxhorancës si nuk do jetë vetëm për muajt e parë, por do jetë edhe do përmirësohet edhe në kohën që vjen në vazhdim. Po kështu kemi filluar një projekt të inventarizimit të pronave shtetërore, cilat mund të jenë asete të mundshme për t'u kthyer në zona industriale, në disa rrethe të vendit, siç mund të jetë Librazhdi, ku Taulant Balla është edhe një nga deputetët e grupit ton, gja e ka identifikuar dhe
po krijohet një ofertë e parë për një zonë industriale, cilën ne duhet ta shtrim në çdo rreth Shqipërisë, edhe në Tiranë. Po kështu kjo iniciativë nuk do të përfundoj vetëm në pjesën teknike, ne duhet të shkojmë deri në fund gjërave krah për krah me investitorët, deri tek investimi final. Në Shqipëri gjithë kemi pasur probleme shumë banale dhe në komunitetin ku ndërtohet, ku zhvillohet biznesi. Probleme pronësie, probleme infrastrukture, probleme me kufitarat, probleme me kryetarët e komunave e tjerë, probleme shumë të vogla, po që kthehen të mëdhaja për investitorët. Ne kemi menduar që deputetët e zonave përkatëse të jenë krah investitorëve për të zgjidhur edhe këto probleme të vogla në funksion të një zhvillimi tjetër. Besojmë që këto muaj janë fillimi i një qasje të rendaj biznesit. Ju e mbani mend shumë mirë, një pjesë e madhe juaj ka vite që punon në Shqipëri, e ndiqni edhe politikën në Shqipëri dhe besoj keni qenë prezent 4-5 vjet përpara kur në parlament në listën e deputetëve të Partisë Socialiste u futën një grup biznesmenësh. E mbani mend se si ishte reagimi klasës politike, asaj klase politike, ku na shifeshin si demon dhe si një zonë e ndaluar për pjesën e biznesit. Kushdo kishte drejt të bënte pjesë në politik përveç biznesmenëve deri 4-5 vjet. Një merit të veçantë në këtë ka pasur edhe këmbgulja e kryeministrit, i cili ka një qasje dhe një mentalitet të ndryshëm, e cila jo vetëm që u pa në formimin e grupit të Partisë Socialiste, grupit parlamentar të Partisë Socialiste, por edhe në këto iniciativa të reja në këto dy muajt e parë. Sot që po flasim, një pjesë e madhe e deputetëve si të Partisë Socialiste, 100% e grupit të mbështetjes e investimeve italiane, po një pjesë e madhe e deputetëve të Partisë Socialiste, por edhe të Partisë Demokratike, vinë nga bota e biznesit, një gjë që ishte pothuajse e ndaluar dhe gati demonizuese para 4 vjetësh. Besoj që Shqipëria mas 20 vjetësh nuk është më ajo Shqipëri që ka qenë përpara, jemi të gjithë më ndryshe, për shkak edhe të kësaj që sa po thash, për shkak edhe të ndërhyrjes së kryeministit Edi Rama, edhe klasa e politike është më ndryshe, e shikon biznesin si partner, jo si një subjekt, si një shënjestër për ta shfrytzuar, po mendoj që janë më ndryshe edhe qytetarët shqiptar, janë shumë herë më të emancipuar dhe më koshent në zhvillimin e biznesit Shqipëri, po janë më ndryshe edhe investitorët shqiptar. Edhe ata sot janë shumë herë më të besueshëm dhe shumë herë më serioz në partneritet me biznesin italian. Unë u zgjata pak, po ja kaloj fjalën kryeministrit të Shqipërisë zotit Edi Rama për tjerë. Lingua, che lingua parliamo? Bene, io voglio onorare tutti gli ospiti e voglio parlare in italiano perché in fin dei conti se credo che un la conoscenza della lingua italiana è un asset molto importante. Është një rëndësishëm, një faktor shumë i rëndësishëm për këtë vend dhe një pikë referimi shumë e rëndësishme për të gjithë ata që duan të investojnë në Shqipëri, pasi ndihen si në shtëpinë e tyre. Ndihen në shtëpi, jo vetëm për faktin e gjuhës, por edhe për ca që të themi për ca vese apo edhe cilësi. Atëherë, së pari, jo për formalitet, por për hirë të vërtetës, unë dua të falenderoj për zemërsisht zotin ambasador, shkëlqesin e ti ambasadorin, pasi që mjaftë i dobishëm mbështetja e ti gjatë kësaj nisme shumë të re. Është një nisme e cila konsiston në dhënjen një të një angazhimi shumë të fort politik
për, jo vetëm për të lehtësuar situatën, jo te për të thjesht, gjithë juve që punoni në Shqipëri, por edhe për të hapur dhe portat të tjera për investues të tjerë, investitor italian të cilët do donin apo do të mundin të investonin në Shqipëri, por që nga larg, po edhe certe storie che hanno potuto edhe nga ca histori që mund të kenë dëgjuar qëndrojnë, si të thuash, për momentin qëndrojnë atje, nuk lëvizin, nuk marrin udhën për të mbërritur këtu. Atëherë, çfarë kemi bërë deri tani? Kemi krijuar një grup deputetësh, parlamentarësh, pra, të cilët kanë detyrimin dhe përgjegjësinë, por së pari, mbi të gjitha kanë dëshirën për të marrë pjesë in prima persona personalisht në këtë nismë, andando in Italia, duke shkuar në Itali, parlando, duke folur dell'Albania, për Shqipërinë, presentando, duke paraqitur mundësi, ascoltando, duke dëgjuar gli imprenditori italiani, sipërmarrësit italian që hanno sicuramente sigurisht kanë shumë pyetje për të bërë, duke marrë shënime sia delle domande, sia qoftë, dei dubbi, duke shënuar, pra qoftë pyetje, dyshimet, dei possibili e comprensibili scetticismi, që burojnë nga skepticismat e kuptueshme dhe të mundshme, dhe pasaj duke krijuar një urë ndërmjet botës sipërmarrësve italiano e italian, të sipërmarrës italiane dhe qeverisë, pra institucioneve shqiptare. Non è un gruppo nuk është një grup personash të zgjedhur rastësisht, por është një grup personash, njerëzish që janë të lidhur në një mënyrë apo një tjetër me Italinë, për historinë, fal historisë së tyre, kulturës, por edhe një grup personash që janë, që vinë, do thoshim, qoftë nga bota e sipërmarrjes, e biznesit, qoftë nga bota akademike, dhe që mund të coniugare të lidhi në mënyrë të përsosur këto dy botë, nel mettere davanti të dhënë të paraqesin pra propozime të rëndësishme në nivel legjislativ, edhe creare le condizioni në krijimin e kushteve për të mbrojtur le iniziative, nismat e i progetti dhe projektet që mund të paraqiten. Adesso tani un jam i sigurt që qui këtu forse non ndoshta nuk ka asnjë që ka dëshirë të tregoj historinë vet, por katolici, si katolik përpara priftit mund të tregoni histori të besueshme për që lidhen me vështirësitë apo di perpetue situazioni situatave të vazhduara, pra me burokracinë shqiptare, me administratën, me gjykatat, me tutte me të gjitha strukturat që janë aty, ekzistojnë aty për të mbështetur dhe për të ndihmuar, por që non di rado diventano jo rall, pra bëhen pengesa shpesh edhe të pakapërcyeshme që të shkurajojnë, skoraggiano tutti i sogni possibili, të gjitha ëndrat e mundshme dhe të pamundura. Allora, të mundura të pamundura. Atëherë, duke krijuar një grup që që della più alta rappresentanza politica del paese, përfaqësimit më të lartë politik të vendit, dhe në të njëjtën kohë ka këtë përgjegjësi, krijojmë edhe një, le të themi, një grup mbrojtjeje të këtyre ideve, të këtyre projekteve, dhe forte të një sostegno, mbështetjeje të fort in tutte në të gjitha le sedi, në të gjitha instancat
te projekti projekteve dhe të investitorëve. Dhe kështu, askush nuk ka nevojë pastaj që të kërkoj deputetin e rastit për të hapur, për të hapur derën për një çështje caktuar apo për të bërë tramite altri apo për të bërë, apo nëpërmjet mekanizmeve të tjera për të gjetur për të zgjidhur një punë e cila mund të zgjidhet normalisht me transparencë në frymën e plot për atë bashkëpunimit. Noi sappiamo ne dim benissimo shumë mirë që non poche cose jo pak gjëra që kanë të bëjnë me le difficoltà me vështirësitë anche por edhe problemet non solo non risolti, ma jo vetëm të pasgjidhura, por të akumuluar, të grumbulluar në vite në botën e supermarketit, si biznesit shqiptar dhe sidomos në botën e biznesit të huaj, dhe në mënyrë specifike, veçantë në botën e supermarketit italian, por sidoqoftë nuk e dim, nuk dim mjaftueshëm, jemi shumë të gatshëm që të kuptojmë gjithçka, duke dëgjuar, por edhe duke discutendo con voi discutuar me ju tutti quelli che me të gjithë ata që do të donin raggiungervi in questa të bashkoheshim me ju pra në këtë aventurë. Që është një aventurë difficile. Që është një aventurë e vështirë, por prajsa kohë që do të jeni ju, unë njoh këtu persona që luftojnë me vite, edhe është një aventurë shumë e bukur kjo. Il nostro scopo è di poter qëllimi ynë është që të mund të shpejtojmë, të përshpejtojmë më mirë soluzione di problemi. Pra kohët për zgjidhjen e problemeve sono accumulati, që janë grumbulluar, janë të vjetra, por edhe që mbeten gjithmonë aktuale dhe gjithashtu të përcaktojmë propozime të reja, formule probleme për të krijuar kushte favorevoli të favorshme për edhe të shtojmë il volume di investimenti volumin e investimeve italiane në Shqipëri. Non siamo gelosi. Nuk jemi xheloz. Degli altri. Për të tjerët. Ma comunque, por sidoqoftë siamo invidiosi. Jemi ziliqar, si thuash. Del fatto per faktin që në vende të tjerë që nuk janë molto diversi da shumë të ndryshëm nga Shqipëria, që themi të vërtetën qoftë për vendodhjen, më tepër ka një prani shumë të rëndësishme, shumë të madhe të botës supermarketëve italian atje. Dhe in questi paesi në këto vende si fa molto più profitto sia da parte pra, ka shumë më tepër përfitim qoftë nga ana e investitorëve, e shtetit, ndërsa ne jemi gli ultimi të fundit në këtë zinxhir, do të thashë. Jemi të fundit essendo oggettivamente objektivisht më afër Italisë. L'Albania Shqipëria e praticamente la porta. Është praktikisht dera, porta ku hyet për të shkuar më tej. E noi vogliamo dhe ne aprire duam të hapim këtë derë pienamente plotësisht e fare de l'Albania dhe që ta bëjmë Shqipërinë un luogo di një vend të zgjedhjes së parë për ata që duan pra të delokalizojnë, të zgjerojnë apo të volumin e tyre të investimeve apo të dalin pra vendit tyre dhe të vinë në Shqipëri jashtë, pra të dalin jashtë Italisë. Questo è un po' il concetto. Ky është pak a shumë koncepti i kësaj nisme, por sigurisht do të ishte më interesante që smetterla con i discorsi ti lem fjalët, fjalimet dhe të krijojmë një situatë dialogu në mënyrë që të dëgjojmë edhe juve. Nello stesso tempo che në të njëjtën kohë edhe që ne, sikur se ju thash, jemi duke përgatitur këtë nismë të re ditët e ardhshme me grupin e deputetëve, me ambasadorin. Ne do të shkojmë, do të bëjmë vizitën e parë në Itali, duke u nisur, sikur se është natyrshme, nga qarku i Puljas, dhe pastaj duke u ngjitur më lart drejt qarqeve të tjera italiane për të komunikuar pra drejt për drejt me botën e supermarketëve, botën e biznesit italian. Dhe në të njëjtën kohë jemi duke u përgatitur mirë
për essere pronti për të qenë të gatshëm që të bëjmë propozime konkrete dhe për të ofruar delle condizioni kushte dhe situata konkrete e abordabili e që mund të jenë të arritshme pra në mënyrë që të vinë dhe të investojnë në Shqipëri pa u dashur që të kalojnë në përmjet të njëjtit labirint problemesh që shumë prej jush, pra keni qenë të detyruar t'i kaloni, t'i kapërceni. Sigurisht, kjo shtytje vjen edhe nga fakti shumë i rëndësishëm që në këtë vend ne kemi nevoj vitale di nuovi posti di lavoro. Mjaft të madhe pra për vende të reja pune të cilat nuk mund të krijohen nga shteti, por mund të krijohen nga imprenditoria, bota e biznesit, sipërmarrjeve, nga hapja verso drejt botës së biznesit me incentivi. Me nxitje të reja pra. Vogliamo duam të eksplorojmë potenciale del settore manifatturiero in Italia. Potenzialet e sektorit të manufakturës në Itali. Të prodhimit dhe duam të përfitojmë, të themi të drejtën, për edhe nga ajo gjendje jo fort e mirë që sektor në të cilin sektori i manufakturës sot po përjeton në Itali. Në atë jetën e përditshme, në punën e përditshme të vendit tuaj. Duke përfituar nga fakti që ne mund të ofrojmë delle condizioni kushte favorevoli të favorshme dhe mund të krijojmë avantazhe për delokalizimin, pra për daljen e ndërmarrjeve italiane jashtë Italisë. Sigurisht duam të eksplorojmë edhe atë çka mund të bëhet në sektorin e bujqësisë. Jo vetëm në fushën e prodhimit, por edhe në fushën e industrisë ushqimore, të përpunimit ushqimore. Ka një potencial të rëndësishëm të paktën nga pikpamja teorike në Shqipëri, përsa i përket fushës përpunimit agroalimentar, agroushqimore. Ka një treg ende jo të të ngopur, do të thoshim, me investime në prodhimin agrobujqësor, agroshqimor, ashtu sikur se ka dhe në Itali, shumë përvoj, mjaft teknologji, dhe këtë e them pa dashur që të vëtë gishtin në plagën e askujt, pra e një të gjendje keqe, për shkak të problemeve strukturore, tatimore, që vendet e bashkimit e Europian në përgjithsi edhe në Itali, po kështu, po përjetojnë sot. Sigurisht, nuk do kufizohemi me kaq, ka edhe fushat të tjera të rëndësishme në Itali, por për ne, benvengano, janë të mirë pritura edhe industritë të mëdha, nëse ka nevoj nga ana e tyre, ne jemi të gatshëm për t'i pritur, për t'i mirë pritur, por fokusi ynë është përqendruar pra tek ndërmarrjet e vogla dhe të mesme italiane, për të krijuar vende të reja pune edhe me një farë tipo di ragionamento arsyetimi në kohë. Do me thënë, janë më të shpejta, më të thjeshta, më të thjeshtë këto lloj investimesh, pra, më të realizueshme. Unë di, mjaftueshëm për të kuptuar, se përse nuk kemi sot më shumë se 1.200-1.300 ndërmarje aktive në Shqipëri. Mund të kishim 20.000, por kemi vetëm 1.200-1.300. Të gjithë i din problemet me paparashikueshmërin e normave, pra që grave problemi më i rëndë pra është ai fiziologjik i sistemit ton in generale në përgjithësi
problemi con problemet me i titoli di proprietà, me pronsin, me l'amministrazione, me administratën, me korrupsionin, me gjykatat, tek shumëra. Por io sono convinto un jam i bindur që me vullnetin e mirë, por edhe me idetë e qarta. Le proposte chiare. Dhe propozimet e qarta, me propozimet e qarta, jo gjithçka, por shumë prej këtyre gjërave mund të kapërcehen pra. So anche che i problemi di, edhe që problemet fillojnë quando si bussa që kur trokitet në derën në derë, që kur trokitet në derë, që kur hyet në dogana, që kur pastaj të trokasin në derë dhe shikon te pragu 2 a 3 a 4 a 5 agenti në punës të taksave, tatimeve që pyesin gjithçka nga të gjitha. Quando e pastaj kur si devono fare i bilanci, kur duhet bëhen bilancet e ndryshme të gjirove, io sono ragionevole, si do qoftë, pra un jam optimist në mënyrë të arsyeshme, pra që ne mund t'ja dalim una që të krijojmë një kushte më normale dhe që të kemi një vend dove ku mund të investohet problemi, jo pa probleme, por sigurisht pa tepër probleme. Kjo do të thotë, si pas meje, optimizmi realist. Optimizm realist. Dhe unë jam i sigurt që me shembuj të mirë, me shembuj të rinj, mund të pastaj të fillojmë një proces stabiliteti, normaliteti në botën e ndërmarrjeve në përgjithësi, po edhe në botën e biznesit italian në mënyrë të veçantë. Tani, unë mbyll këtu fjalën time, shpresoj që anche il vostro interesse, edhe interesi juaj, ashtu sikurse interesi ynë është që të mund të vazhdojmë pjesën tjetër të kësaj mbrëmjeje, duke diskutuar dhe nga ana ime, unë jam i gatshëm që të përgjigjem pyetjeve për ato çka unë mund të përgjigjem. Për ato që nuk mundem, do të më ndihmoj si gjithmonë ambasadori. Ju falenderoj. Jam i fundit këtu sot, po kam 20 vjet që jam në Shqipëri, unë punoj në Fier dhe duhet të them që ka qenë përvoja më e bukur e jetës time. Ju flisnit për çështjet, për problemet e organizimit, unë ju them se ne kemi pasur vërtet probleme shumë të mëdhaja mbijetese në Itali, sepse jemi konsideruar gjithmonë aventurier të, në krahun tjetër. Na kanë konsideruar gjithmonë njerëz që duheshin luftuar, na kanë vënë kundër punëtorëve tanë. Në Shqipëri, unë fitova dignitetin e të qenit si përmarës. Problemet që ne kemi pasur në Itali janë shumë të mëdha se sa problemet e që organizimit që ne kemi pasur në Shqipëri. Doja të thosha vetëm kaq. Particolari, le posso dire? Un mund ju them vetëm lumësi ju. Sarei felicissimo se questa beatitudine sarebbe consensuale. Fakti që ne po mbas 20 vjetësh po ndërtojmë një fabrikë të re do thotë diçka. Përfundimi, konkluzioni është ky. Të gjithë ne jemi të gjithë Dante Alighieri që kemi ikur nga Firenze, por madhështia e Dantes mbeti në histori, ndërsa ne mbetemi në heshtje derisa
si për mërësi nuk, nuk konsiderohet një si përmarrës social, si gjithë forcat e tjera, nëse i jepet ky dinjitet si përmarrësit, ai është një motor shumë i fuqishëm. Kur themi duhem krijuar vende pune në Itali, duhem krijuar vende pune, kush duhet i krijojë vendet e punës? Ne jemi ata të keq trajtuarit. Come si fanno a sbagliare? Si mund të mos bësh gabime, duke bërë të kundër të asaj që kam bërë në Itali gjatë tyre viteve. Kjo do të ishte politika më e mirë për ju. Faleminderit. Presidente, buonasera. Mirëmbrëma. Mi chiamo Stefano Falcone, un ministro di una società. Unë quhem Stefano Falcone dhe drejtoj një shoqëri që merret me zhvillimin e parqeve eolike. Shoqëria quhet ERAN, është një shoqëri që përbëhet nga 32 ortak investitor italian, jetoj në Tiranë prej 3 vjetësh, jam i martuar. Me si di jemi edhe komshi. Pyetja ime është pak e veçantë dhe lidhet me atë që besoj që të gjithë operatorët në një sektor duan të dinë. Pra, një datë që lidhet me shpalljen e kredive të zbutura për ligjin 138 për energjinë. Pra, duat të kemi një ide mbi atë që do të jenë power purchase agreement mbi shitje energjisë dhe normat dhe tarifat që lidhen me to. Faleminderit. No, se possiamo fare con due o tre domande, se va bene. Mund të ndoshta të mbledhim 2-3 pyetje dhe pastaj të Silvana Ismaili. Silvana Ismaili, përfaqësoi 24 ndërmarrje të AP Industrie Vicenza. Jemi në Tiranë, në Shqipëri prej 9 vjetësh, kemi punuar mirë, duhet të them, sigurisht me vështirësi, po kush nuk i ka këto vështirësi. Është e rëndësishme të jemi të informuar, të njohim ligjet dhe të kërkojmë që të respektohemi. Ne po punojmë edhe në sektorin e energjisë, duhet të ndërtojmë, do fillojmë pikërisht këtë vit ndërtimin e 4 hidrocentraleve. Sentiamo le difficoltà. I ndjejmë vështirësitë e momentit dhe della gestione di questo të menaxhimit të problemit, të këtij problemi në këto vitet e fundit, sepse sipërmarrësit prodhojnë dhe shesin, por shesin vetëm në letër, por nuk paguhen në fakt nga keshi. Ne jemi shumë të trëmbur, duhet të them, dhe shpresojmë vërtet që të dyja qeveritë të bien dakord dhe të japin një zgjidhje, sepse çdo fund muaji bankat kërkojnë që ne t'i paguajmë, se punojmë që të gjithë sigurisht me kredi, me bankat edhe kështu punohet, sepse kështu punohet në gjithë botën. Unë do të kisha një propozim, sepse që prej 93-shit punoj me ndërmarrje të ndryshme të mia, por edhe të zonës së Venetos. Propozimi që kam lidhet me këto zonat industriale. 3-4 vjetë më parë, i kërkuam qeverisë më parë shme shqiptare të na ofronte disa hapësira publike të përpiqesh të kishim mundësin të restauronim në mënyrë që të kishte ujë dhe energji elektrike. Ne kemi energji, ashtu, kemi ndërmarrje italiane që janë të interesuara për të ndërkombëtarizuar prodhimin e tyre. Kur themi delokalizim në Itali, nuk kuptohet keq, konsiderohet keq, sepse quhet që hiqen vendet e punës nga Italia dhe sillen në vende të tjera. Ci sarebbero aziende del Veneto, ka ndërmarrje të zonës së Venetos që janë të interesuara për të investuar në Shqipëri, sepse siç thati ju zoti kryeministër, janë më elastike, ato mund të zhvendosen më kollaj, marrin vendime pa pasur shumë në nevojë për leje dhe lidhen edhe me vetë me vendin, sepse duke sjell këtu personelin dhe njohuritë e tyre know-how, krijojnë rrënjë në
këtë vend dhe Shqipëria është vërtet shumë afër në brenda një ore, mund të kthehesh të veshë të vish brenda ditës. Pra, do të bëhi un flas gjithmonë nga Venecia, nga Verona apo Vicenza. Spostarsi proprio come ci do të ishte njësoj siç spostohemi brenda Italisë, është e njëjti është e njëjta distancë udhëtimi. Të gjithë janë të interesuar edhe për këtë 10% për të cilin është folur, gjë që është shumë e rëndësishme sepse në Itali arrihet në 70-72% datimi. Ka shumë sipërmarrës që na thon Silvana ne jemi të suar të paguajmë dhe 15 sepse ndër kur kemi parasysh 70-72-shin natyrisht që bëhet shumë jemi të gatshëm të vim të punojmë nëse na jepen mundësi dhe hapësirat për të punuar, pra dhe për të na ofruar vende. Mendoni pak edhe ndoshta mund të flasim edhe më vonë. Scusate, mi sono allungata. Ndoshta u zgjata pak si shumë. Mirëmbrëma, zoti kryeministër. Unë jam Carmine e Cipro, jam pronari i manufakturës italiane. Është një ndërmarrje që ndodhet në Durrës, në sektorin metal-mekanik, dhe që ka punësuar 350 punonjës. Dua t'ju bëj dy pyetje, e para. Si ka mundësi që një ndërmarrje në momentin kur kërkon rimbursimin e TVSH-s dhe të taksave, na bëhet kontrolli dhe pastaj kalojmë nga kreditor në debitor, pa na u rimbursuar asgjë, pa na u kthyer pra as TVSH as taksa. Ne kalojmë nga kreditor në debitor, pra si ka mundësi? Pra, jemi, nuk dua të them të terrorizuar, pasi e zoti ambasador na mbron nga kjo pikpamje, por kemi frikë të pyesim pra për këtë edhe për këto kontrole, sepse edhe sepse jemi ndërmarrje që jemi në rregull me gjithçka. Dhe kalojmë nga kreditor në debitor. Një pyetje tjetër që unë do doja t'ju bëja është kjo. Si ka mundësi nuk zbatohet dogana e thjeshtëzuar, pra, tarifa doganore. Pra, flite këtu edhe para sa vjetësh edhe ju keni folur kur ishit në opozit për thjeshtëzim, pra, të praktikave doganore. Unë po ju bëj një shëmbull nga ndërmarja ime. Ndërmarja ime ka 50 trailer në dalje dhe 50 trailera në hyrje çdo muaj. Neve në rrin traileri në 8 të mëngjesit dhe në ndërmarje, po, them që jemi në Durrës, 2 kilometra nga porti, në ndërmarje nuk arrin më përpara orës 3 gjysëm. Bëjmë të pamundurën, por përpara asaj ore nuk vin. Atëherë unë bëj pyetjen. Në një epokë, tash i referohem asaj që ka thatë ju, pra një epokë globalizimi, në një epokë ku ne duam të bëjmë pra konkurencë Kinës, pra, në një epokë kur kemi gjetur në Shqipëri një vend njërës që kanë dëshirë të punojnë, flasin në italishtë, kanë dëshirë për të mësuar, atër për qarësye, ne pastaj, duke po parashtroj që edhe në një situatë në të cilën nuk kam magazin, asnjë ndërmarrje, askush pra nuk, si tu është më një, nuk bën magazin. Ne mund të kurseni një ditë për çdo trailer. Ne importojmë 50 trailer, humbasim 50 ditë. Pra, kemi 350 punonjës që rrinë aty, presin një ditë të tërë, pra, vetëm sepse, për arsye që nuk ka thjeshtëzim pra të praktikave doganore. Pra, dhe kjo funksionon, ashtu si kurse funksionon në Itali dhe në vëndet të tjera, me përjashtim të Shqipërisë, sepse në rast të kundër pra, në do të ndodhë në këto. Atëherë, për çfarë arsye,
primo ministro. Zoti kryeminister, non si impegna, cerca nuk fare in modo angazhoheni në mënyrë që edhe në Shqipëri të krijohen, pra të krijohet thjeshtimi i praktikave doganore. Faleminderit. Grazie. Ju falenderoj. Atëherë, sigurisht që këto dhe problemet të tjera janë probleme që janë të vjetra në kohë dhe janë probleme të grumbulluara, të akumuluara në kohë me kalimin e kohës, por nga ana tjetër është e qartë që ne nuk mund të fshihemi dhe nuk mund, si thuash, nuk mund t'i lëm gjërat ashtu si që janë, sepse çdo ditë është një ditë e rëndësishme për një ndërmarrje dhe askush nuk do në të vërtetë të mendoj që ne jemi në qeveri vetëm prej jo më shumë se 2 muajsh, pra paka shumë 2 muajsh. Është një prej problemeve të rënda që ne kemi trashëguar, do të thosha, janë borxhet, debit, kundrejt ndërmarrjeve. Në këtë mal debish, pra apo borxhesh kundrejt ndërmarrjeve, ekzistojnë, janë verso il settore, pra ndodhen edhe debit ndaj sektorit të prodhimit të energjisë energjetik, po edhe debit kundrejt shumë ndërmarrjeve në formën e non rimborsato e mos rimbursimit të TVSH-s, pra TVSH-s së pakthyer, po thoshim. Allora io penso. Atëherë unë mendoj që një qeveri nuk mund të kërkoj asgjë ndërmarrjeve, konsumatorve, familjeve, në qoftë se nuk është në gjendje të respektoj angazhimet e veta, por edhe që të përgjigjet për të gjitha ato që sipas ligjit qeveria është përgjegjshme, është përgjegjëse. Për këtë, për parësia jonë e parë, më rëndësishme pra, është të kthejmë atë që nuk është jona. Të kthejmë mbrapsht, pra, parat për veprat publike të papaguara, punimet që janë kryer, janë zbatuar por nuk janë paguar, për prodhimin energjisë, pra prodhimin energjetik të marrë por të papaguar, për shërbimet për spitalet, për shkollat që janë pagati, janë kryer nga shërbimi nga sektori privat por nuk janë paguar, si edhe për sektor të tjerë, fusha të tjera, madje edhe për biseda telefonike që më kot janë bërë dhe nuk janë paguar, dhe radunie, mbledhje, çene fate, darka të bëra dhe të papaguara. Në qofë se qeveria nuk është në gjendje të bëj këtë, është e pamundur të kërkoj që të tjera të bëjnë më shumë. Që prej këtej, ne duam të nisemi, pra, me vitin e ri, tatimor, dhe me buxhetin e ri. Prej këtej, jemi nisur edhe në negociatat tona me FMN, me Fondin Ndërkombëtar Monetar, Monetar Ndërkombëtar, me Bankën Botërore, pasi si kurse e dini, vullneti ynë është që të rifilojmë një program me Fondin Monetar Ndërkombëtar për të rivendosur, pra, ekuilibrat makroekonomik, për të mos lënë, mos të lejojmë që vendi të zhytet në borxhe dhe për të rritur besimin e botës biznesit, pra, kundrejt këtij vendi. Pra,
me një fjalë për të për të rënë shkurt për këto dy gjëra, rimbursimi i apo kthimi i TVSH-s është quello che si deve pagare. Ajo që duhet të pagohet, paguhet nga shteti për sektorin e energjisë fanno parte dell'urgenza. Kjo bën pjesë në urgjencën. Detto questo è chiaro a noi che pasi tham gjitha këto, na është qartë, është qartë për ne që potenciali i madh që i Shqipërisë pra në në sektorin e energjisë, duke pasur burime ujore shumë të rëndësishme, nuk është përkthyer apo shndërruar në një zhvillim të qëndrueshëm të këtij sektori. Dhe ata që e njohin sektorin e din shumë mirë që su questo terreno molto në këtë terren shumë shumë të frytshëm, pra ku mund të duhej të shpihej përpara një projekt kombëtar i qëndrueshëm. Janë krijuar probleme të reja në vend që të zgjidhen problemet e vjetra. Procedura koncesionesh absolutisht absurde. Zhvillime jo të planifikuara mirë, kemi situata ku atje ku zhvilluar un hidrocentrale. Për shkakun ku është zbatuar një hidrocentrale, ndërtuar nuk ka ujë për ujitjen e tokave për rreth. Dhe kjo sigurisht nuk e kanë fajin për këtë ata që kanë investuar atje, por mungesa e qartësisë e qëndrueshmërisë pra të zhvillimit të sektorit. Po ky nuk është një problem juaj. Unë këtë e them vetëm që të shtoj dy gjëra këtu. Pika e parë, duhet të riorganizojmë su una visione integrale mbi bazën e një vizioni të plot, integral, planin e zhvillimit energjetik të vendit dhe duhet t'i japim një roadmap pra një hartë, si themi, për të qenë në pozitën e apo në pozicionin e hapjes portave, dyerve ndaj investimeve të reja, por edhe të themi se ku mund të investohet, cili është hapi pari, dyti, tretë, e kështu me radhë që duhet bërë, dhe pastaj, çfarë duhet të mbledhin palët të marrin nga këto investime, sepse kemi të bëjmë në këtë sektor edhe me ndonjë një kontratë paqëndrueshme për qeverinë. Dhe në qoftë se do vazhdohet kështu, do të gjendemi pastaj, do të gjejmë vetëm përpara një paradoksi të tmerrshëm ndekeprurës, pra më shumë prodhim energjetik, më shumë, më pak kapacitet për ta thithur këtë produkt dhe më shtrenjtë do të jetë energjia, pra. Këto janë ato nyjet që duhet të zgjidhim në një situatë kaotike në të cilën ndodhemi. Përsa i përket doganës së thjeshtëzuar, apo praktikave doganore të thjeshtëzuar, jam absolutisht dakord me ndihmën e ambasadorit, nuk lodhem duke e përsëritur, pasi është vetëm kemi vënë në lëvizje, kemi aktivizuar një bashkëpunim të ngushtë me dogan italiane, dhe ajo që ne duhet të bëjmë pra është që të lidhim dy sistemet, gjë që do të thotë në momentin që traileri juaj del nga Italia, ai që del hyn në sistemin tonë dhe traileri juaj vjen, mbrin, nuk ka nevojë që të kontrollohet, sepse në det duhet jeni tepër të sofistikuar që të mund të ndroni peshat apo të vendosni copa shtesë. Po edhe në det do bëjmë shumë më tepër kontrole, fal qeverisë italiane që angazhohet edhe në atë front, pra në gjirin e Bashkimit Evropian. Dhe kjo nuk është diçka që do të ndodhë mbas 1000 vjetësh, por është diçka që do të ndodhë në muajt e ardhshëm. Do të jetë një ndryshim i menjëhershëm. Me Italinë kemi përfunduar këtë, ambasadori mund ta dëshmojë një gjë të tillë. Kemi pasur
dhe gatishmëri nga ana tjetër, të menjëhershëm nga ana tjetër për të lidhur të dhëna dhe për të pasur pra një sistem, të krijojmë një sistem të vetëm, të përbashkët. Edhe pra, edhe kur ju dilni nga Shqipëria dhe shkoni në Itali, menjëherë ajo që del pra këtej, në kompjuterin doganës, hynë me njërë në Itali dhe pastaj atje, juve do vazhdoni pra mëtej. Përsa i përket distrikteve industriale, zonave industriale, është e shenjtë, do të thoshim, absolutisht e shenjtë që moskrimi distrikteve industriale, zonave industriale, na ka penalizuar në një mënyrë të të mërsh me shkatëruese. E abjamo e zonat industriale apo distriktet industriale bëjmë pjesë në projektin që ne kemi me këtë grup pune dhe jam i sigurt që pa humbur shumë kohë ne do të jemi të gatshëm që të kemi propozimet tona dhe më pas është i mirë pritur kush do t'i marrë, do t'i presi këto. Këto janë përgjigjet për pyetjet e para pra. Edhe do të shtoja dhe do të shtoja dhe një gjë tjetër. Drejtoresha e re e doganave, drejtoresha e re e tatimeve, jo vetëm janë në dispozicionin tuaj, por bën pjesë në punën e tyre që të organizojnë në mënyrë sistematike të bëjnë mbledhje si punë e kësaj për të dëgjuar drejt për drejt nga ju por jo vetëm me ju po edhe me të tjerë problemet çështjet si pas jush dhe pastaj zgjidhjet e mundshme. Kemi krijuar në këshillin kombëtar të ekonomisë i cili është një forum i përzier ndërmjet qeverisë, sipërmarrësve, bankave, institucioneve ndërkombëtare dhe një grupi ekspertësh me reputacion të madhë ndërkombëtar dhe ky këshill pra të cilin unë e drejtoj me Ministrin e Financave dhe Ministrin e Ekonomisë pra duhet të meret edhe trajtoj dhe çështjet specifike të çdo ndërmarrjeje në rast se ndërmarrja do të kishte probleme me burokracinë pra këshilli sigurisht nuk është një institucion që punon çdo ditë, por do të ketë në zyrën e kryeministrit një sekretari ku çdo ditë do ju dhe të gjithë sipërmarrësit mund të paraqesin problemet e tyre, mund të far capire le loro frustrazioni e anche mund na tregojnë edhe shqetësimet që kanë në bëjmë pyetje apo parashtrojnë ide edhe për këshillin kombëtar edhe në përmjet dhomës e tregtis italiane sigurisht dhoma e tregtis italiane bëm pjesë në këtë këshill pra mirë mbrëma, kryeministër, jam Damian Nësitet, dëgjoj që citohet shumë sektori manufakturier. Unë e pranoj këtë ide që duhet hapen kufit në mënyrë që të vinë edhe ndërmarrjet e tjera në fushën e manufakturës, por një kërkesë specifike është edhe ajo që të mund të bëjmë që të piqen, të rriten edhe më shumë të bëhen ndërkombëtare ato që ekzistojnë, ato ndërmarrje që ekzistojnë. Dy flesh nga shtypi më dhan atë një shqetësim që po e diskutoja me një koleg që e njoh prej 20 vjetësh pra. Një ndërmarrje e madhe do
calculi jashtë kontrata ndërkombëtare dhe e morën kontrata pra të ndërmarrjes duke pra prerë 40% të rrogave të kjo marrëveshje u krye dhe kjo ndërmarrje ka 30% të sektorit të call centerave. Një tjetër lajm, domethënë edhe ky nuk është zyrtar, po është edhe për shembull një ulje taksave në Shqipëri mund të bënte një rritje, mund të krijonte një terren që është sot i frytshëm, nesër mund të bëjë të kundërt, pra që ky terren të mos jetë më i frytshëm. Kemi aftësinë në Shqipëri që të mund të rrisim dhe të ndërkombëtarizohemi, na mungojnë instrumentet, mjetet më të larta dhe na mungon ajo lidhje që duke qenë një vend jo antar i Bashkimit Evropian Piane mund ta bëjmë duke mos pasur pra edhe kufizime nga ana e Bashkimit Evropian. Kjo distancë e vogël kushton tepër duke parë atë që na kushton distanca e madhe për shkakun nga Kina. E megjithatë jemi një hap larg një tregu të madh. Çfarë do të thoni konkretisht? Lëvizja e mallrave nga Azia drejt Europës e krahasuar me lëvizjen e mallrave tona është poshtë kostove tona. Një pjesëmarrje, një ndërmarrje, diçka që mund të përmirësojë dhe lëvizjen detare, për shembull lëvizjen drejt Europës, kjo do na jepte avantazhe të mëdha, por unë besoj se lajmi i sotëm i marrëveshjeve parashtetërore industriale e të ndërmarrjeve, pra është një sinjal alarmi, pra. Në Itali, ajo 40% më pak, unë po flasë si të isha shqiptar, në bën pak pra më tërheqës, po me gjitha të mbetemi tërheqës. Kontratat ndërmarrjeve janë diçka që këtë nuk e dimende të sakt, por një rritje e taksave mund të sillë të pra dhe një ulje të interesimit. Ju falenderoj. Jo, sinjor Zoti Kryeministër, nuk është se kam një pyetje të veçantë për të bërë, edhe sepse së bashku me ambasadorin në muajt e shkuar kemi trajtuar një sër çështjes, pra që ju është paraqitur edhe në relacionin që kemi dërzuar dhe pastaj duhet të kemi dhe përgjigje pra nga ana e qeverisë në lidhje me to. Unë kam detyrimin të përfaqësoj dhomën e tregtisë italiane në Shqipëri. E që është këtu ndërkohë për të thënë që kjo nisme sotme është jashtëzakonisht e rëndësishme, interesante qoftë në planin administrativ por dhe politik, pasi është një risi e madhe që ne besojmë se duhet ta theksojmë dhe ta ndihmojmë. Dhe nëse është vërtet që ky është fillimi një udhe, një rrugtimi, do të thotë që ky duhet të ecë përpara. Ne do të angazhohemi në këtë kuptim, duke garantuar edhe marrëdhëniet, raportet me Union Camere Italiane, me gjithë dhomat e tregtisë industrisë italiane të ndihmojmë pra atë çka kemi, edhe komitetit të deputetëve, pra, dhe frutet sigurisht do të vinë, pasi kjo risi, këto risi, do të sjellin frute. Unë besoj që duhet të thënë vetëm këtë, pasaj ja lë hapësirë vendin edhe pyetjeve, u lë hapësirë pyetjeve që janë më urgjente dhe që presin përgjigje. Unë besoj se ne duhet të kemi nga qeveria ndihmë, pasi besoj se industritë e vogla dhe të mesme që tashmë janë funksionojnë, punojnë në Shqipëri, unë jam nga Prato, nuk është një shembull i mirë, Prato që ishte një nga ekselencat tekstile, sot është pra një ekselencë, këtu është një shembull negativ për atë që ka ndodhur tani. Pra ne përfaqësojmë ambasadorët e vërtet në mënyrë që t'i bëjmë të vendosin investuesit e rinj italian që të vinë në Shqipëri, pra duhet të përpiqemi të zgjidhim ato probleme, pyetjet që parashtrohen sot, edhe ato probleme që e kemi parashtruar, e kemi paraqitur në takimet që kemi zhvilluar dhe që përfshihen atë relacion. Atëherë, vërtet mund të bëhemi një motor i rëndësishëm për ato që janë edhe pra pikat që parashtruar qeveria juaj. Ne shpesh dhe mund të thiremi nga
Ministria e Zhvillimit Ekonomik, nga ai komitet për të cilin ju përmendët, të cilin e përmendët më përpara dhe jemi të gatshëm për të bashkëpunuar. Partendo da duke u nisur nga ajo që nostro amico amico un rimanga solo il passaporto albanese ce l'ha ci mungon vetëm pasaporta shqiptare. Keni pasaportën shqiptare apo jo? A messo pra që vuri në dukje parashtroi mbi të gjitha fleshët e shtypit mund të duhet i marrim me një far rezerve do thosha sepse si raconta tregohet se tutto il contrario di tutto e poi gjithçka është kundërta gjithçka dhe pastaj i humbim në quella giungla di në atë xhungël informacionesh pra që ekziston sulle tasse për sa i përket taksave unë do thosha këtë gjë da tutto quello che abbiamo nga të gjitha ato që ne mundëm të të perceptojmë në përmjet shumë takimeve që kemi bërë, kemi bërë 5.000 intervista në të ndërmarjeve të vogla, të mesme, të mëdha, kur përgatitëm programin tonë, për fushatën elektorale, zgjedhore, që pastaj që një program, u bë një program i qeverisë, dhe sigurisht i kuptuam shumë mirë prometendo duke premtuar dhe duke garantuar konfidencialitetin e tyre që taksimi i vërtet i këtij vendi është taksimi i korrupsionit, pra 30, domethënë 10% është ilishëm, legal, dhe në fakt shumë më tepër është ajo që del nga xhepat e ndërmarrjeve është shumë më tepër se 10%. Po të mbledhim, pra, të bëjmë shumatorin e gjithë atyre që vjet në bilanc, si që nga të vëshoja e pari mbursuar, pakthyer deri pagesat e tjera që duhen bërë, e kështu me radhë. Kjo është e qartë. Më përpara unë fola për përgjegjësi, thash, dhe përsëris prap, që ishte, thash, ishte e dukshme, dhe e përsëris, ne do të marrim përgjegjësit tona përsipër. Të gjitha, sepse në pëlqen apo jo, ajo, atë që ka kemi trashëguar, tani, e kemi për detyrë që ta trajtojmë pra. Dhe do të fillojmë duke këthyër parat që janë hequr në mënyrë abuzive që janë hequr ndërmarjeve, pra nuk janë këthyër. Por edhe ndërmarje duhet të marrin një përgjegjësi të tyre, duke u nisur nga pika që e patundshme, pra që ajo që taksimi është taksim dhe kash, nuk ka pastaj më teje, prap, akoma, nuk bëhet fjalë për rritje, taksash, që do të kalojnë ato që ka pra do të jenë shumë të larta se ato që do të ndryshme nga ato që janë sot, por çështja të thjeshtë të zojmë sistemi në taksimin e përfitimit personal, redditit, të ardhurave personale, pra të thjeshtë të zohe ata praktikat për ata që marrin më pak, për ne të lehtësojmë, pra më tepër, ata që marrin më pak, për ne është një detyrim edhe social, që një mësues për shumë, një infermier, një policë, apo edhe një dikush që punon dhe merë pra ka të ardhura mesatare të paguaj të njëjtën gjë që paguan dhe kryeministri, deputeti, ministri, kështu me radhë pra. 10% shi i ashtu quajtur taksa flat, taksa shesht, është në fakt një mashtrim që ne nuk mund të pranojmë. Ndërsa, pra të që ka i përket në taksimin e të ardhurave, ne do të shkojmë drejt taksimit taksës progresive. Kush merë më pak, do paguaj më pak. Presumendo duke
non sono quelli para shtruar që kush do të paguaj më pak nuk do të jenë ata që me rrogën e tyre nuk garantojnë një jetë decente e sul livello një jetë su un livello dove të mirë, të normale dhe në nivellet e tyre pra nuk mund të bëhen nuk mund të bëhet çaka me taksat pra për sa i përket tyre. Ndërsa për ata që marrin më shumë, që fitojnë më shumë, duhet të taksohen më shumë, kjo është e qartë. Për sa i përket ndërmarrjes, nuk nuk jemi por të njëjtë formulë, nuk do të bëjmë një sistem taksimi progresiv i cili shkon drejt mbytjes kur shkon lart, por do të kemi dy nivele, sigurisht ata që në Shqipëri quhen sipërmarrës të vegjël apo ndërmarrje të vogla, në fakt nuk janë ndërmarrje të vogla, por janë vende pune të krijuara për të mbajtur familjen. Ndërmarrja e vogël në Shqipëri nuk është ndërmarrja e vogël në Itali nga pikpamja e përmasave. Ne kemi premtuar që do heqim taksën mbi ndërmarrjet e vogla, që është një taksë e cila pra shkon komunave. Kjo pra pushteti lokal kemi premtuar dhe do të fillojmë duke hequr 10%, domethënë do shkojmë duke ulur, do shkojmë poshtë 10%, sigurisht pra për sa përket ndërmarrjet vogla. Ndërsa, për sa u përket ndërmarrjet të mesme dhe të mëdha, të mesme dhe të mëdha, do shkojmë mbi 10%. Nuk mund t'ua themi tani sepse po negociojmë me fondin monetar ndërkombëtar, por sigurisht do të jemi në pra në atë hapësirë në zonën tonë, nuk do të shkojmë drejt shifrave të papërballueshme, pra do qëndrojmë brenda niveleve tona. Kjo tjetë e qartë, pra. Unë flasë për qarqet. Ndërsa, për sa e përket transportit detar, ju dini që qoftë në transportin aeror, qoftë atë detar, ne kemi vuajtur për sa e përket një problemi të madh të monopolit. Ky është fakti. Me transportin detar jo vetëm jemi brapa, por kemi vuajtur edhe problemin e monopolit, problemin e tarifave të fryra, nga fakti që nuk ka konkurencë, si përsa i përket problemeve të low cost të biletave të avionëve, pra low cost ashtu dhe në transportin detar, nuk ka pasur konkurencë. Përsa i përket transportit aeror, siamo partiti con la liberalizzazione. E filluam liberalizimin e tregut. Credo che più di una dhe pastaj mendoj dhe kështu që besoj që më shumë se një shoqëri do të ketë mundësinë të marrë licencën sipas rregullave dhe ligjeve në fuqi, nuk do të ketë asnjë lloj pengese për këtë. Po ashtu edhe e njëjta gjë në tregun në transportin detar, liberalizimi besoj që do të bëjë gjërat shumë më të thjeshta. Ndërsa abbiamo già ajo që ne kemi bërë me Italinë, jemi duke përpjekur ta bëjmë edhe me Kinën. Pra thjeshtimin e procesit të hyrje daljeve në doganë. Aty vërtet besojmë që mund të bëjmë një hap shumë të rëndësishëm për para, si në hyrje, për shtetin ashtu dhe për të garantuar një lloj konkurrence të ndershme, do të thosha. Sepse është vërtet ajo që thoshit ju, nganjëherë është vërtet shkatruese si për ju vetë, ashtu dhe për shtetin, konkurenca e pandershme. Për shëndetje, unë jam Celia Minotti. Kemi krijuar prej pak kohësh një shoqëri të vogël që vepron në sektorin e mbeturinave të jo të rrezikshme. Doja të ndaja me ju dhe me të pranishmit një shqetësim të vogël duke menduar pikërisht për interesin dhe ndjeshmërinë që kjo qeveri ka për temat mjedisore, përfshirë edhe sektorin e mbeturinave.
deve fare con poco tanto e soprattutto ajo që mund të bëjmë është të bëjmë me pak gjëra, të bëjmë shumë, pra dhe sidomos ajo që do të bëjë qeveria është të marrë disa masa për të krijuar shoqëri të reja, po vende të reja pune të tjera. Njëra nga këto masa me kosto vërtet zero për qeverinë, për mendimin tim, mund të jetë dhënia shtysa apo përshpejtimi i implementimit të mbledhjes diferencuar të mbeturinave që është parashikuar në kodin, në normat ligjore shqiptare. Kjo do të sillte më shumë ligjmëri në sektor dhe ka nevojë vërtet për këtë, po do të sillte gjithashtu edhe në krijimin e shumë ndërmarrjeve të vogla si e jona. Ne në pak muaj kemi marrë 3-4 veta në punë. Do të nxiste ky fakt edhe më shumë industrinë dhe riciklimin e meturinave dhe do të jepte një impakt mjaft pozitiv për sa i përket mjedisit dhe gjithashtu edhe shëndetit të njerëzit, sepse ju ftoj vërtet të hidhni një sy pikave të grumbullimit të plerave në për Shqipëri dhe do të vini re sasinë e madhe të mbeturinave, sasia e mbeturinave që do të nëse do të bëjmë mbledhje e diferencuar e mbeturinave do të ishte vërtet më e vogël. Kjo do të kishte një kosto të vërtet pothuajse zero për qeverinë. Unë jam Kafaro, jam administratori i Ora Qem në Shqipëri, një shoqëri që është pranishme prej më shumë se 20 vitesh, është më shumë se për 20 vitesh e pranishme në Shqipëri, por e pranishme prej 4-5 vitesh në Lezhë me një aktivitet të ri. Kjo është një iniciativë vërtet e rëndësishme për shumë anë dhe këndështrime të ndryshme, po ajo që dua të bëj është të falenderoj thellësisht për shpresat që juve, zoti kryeministër, keni bërë të lindin sonte këtu tek ne, duke folur dhe duke na dhënë perspektivën e ditëve më të mira, të marrëdhënieve më të lehta me administratën publike. Për te problemeve që dhe ju i cituat, vështirësia jonë më e madhe është pikërisht të punojmë në transparencë, të punojmë me korrektesë, të angazhohemi për të gjetur zgjidhjen e problemit. Shumë shpesh gjendemi në vështirësi duke marrë, ndërsa marrim përgjigje që mund të jenë, ndërsa kërkojmë pra zgjidhje për problemet tona, dhe gjejmë veten ndërkohë që lundrojmë në mënyrë të papërcaktuar në mes të vështirësive të cilat mund të rrjedhin nga zgjidhje apo nga zgjedhje jo korrekte. Il passaggio che lei ha fatto nel ajo që ju that a cui lei pensa vicina al Consiglio dei Ministri che può essere un forum praticamente krimi një këshilli për ekonominë që mund të jetë një element lidhës midis botës së supermarsëve dhe institucioneve politike, unë shpresoj vërtet që të mund të marri formë në kohë sa më të shpejta dhe që të mund të japi mundësinë për të bërë ballë problemeve që shpesh janë probleme individuale, po janë probleme themelore për të gjitha për investimet që neve kemi hedhur këtu. Investimi ynë është një investim pak më i vogël se 50 milionë euro, por ka përfshin një angazhim financiar shumë më të madh se sa aq. Ne tani jemi thjesht duke u përpjekur të nuhasim se çfarë do të ndodhi, jemi duke u përpjekur të kuptojmë se çfarë iniciativa financiare mund të marrim. Brenda një konteksti ku jemi të pranishëm për më shumë se 20 vjetësh në mënyrë që të kemi mundësinë të marrim vendimin përfundimtar. Faleminderit. Buonasera. Io sono Giorgio Alfio, jam Giorgio Alfio nga Marina Eorikumit, jam në Shqipëri për 20 vitesh dhe kam kaluar pak a shumë të gjitha periudhat e këtij vendi, kam përjetuar personalisht. Marina që ne kemi në Eorikum është një marinë
në funksion të plot, e vlerësuar, le të themi, në të gjithë kontekstin evropian. Për fat të keq, për shkak të ligjeve që të gjithë i dim dhe që nuk dua sti filloj ti zëmegoj si ajo e moratoriumit, na ka hequr mundësinë, na ka zvogëluar mundësinë e operimit të brenda në fushën në cilën ne operojmë. Por për te faktit të ligjit të moratoriumeve, të moratoriumit që ka qenë e mbështetur edhe nga vetë komuniteti europian, do të thosha edhe nga vetë Italia, është pikërisht mungesa sot e një mungesa e një rregulloreje të llojit aktivitetit që unë kryej. Kjo rregullore nuk është në dobi, kjo mungesë pra nuk është në dobi as të shtetit shqiptar apo të popullit shqiptar që do të kishte kështu mundësinë për të punuar, por edhe të investimeve evropiane që do të kishin shumë kënaqësi të vinin në Shqipëri. Sot flitet shumë për delokalizimin, për zhvendosin, ndërkombëtarizimin e të tjera. Shqipëria ka një vend strategjik, një pozicion strategjik vërtet interesant. Ndodhet vërtet në qendër të Mesdheut dhe në kryqëzim të rrugëve turistike mjaft rëndësishme. Prania jonë në marinën e Orikumit pret rreth 400 varkë në vit, gjysma e tyre janë gjermane apo të paktën nga Evropa e Veriut, dhe kjo i jep pak a shumë idenë e potencialit që do të kishte Shqipëria. Dhe unë insistoj të kjo të bëj apel pra për sa i përket këtij ligji. Dhe kemi kam folur për këtë edhe me me deputetin Gaçe. Më bëshëm qefi që dëgjova ato që ju thatë, kam dhe një konsiderat më tej për sa i përket fjalëve tuaja, e pata shumë për zëmër çështjen e vendeve të punës. Po ju them që marina turistike është pjesë e botës turistike në përgjithësi dhe marinat janë vërtet motorët e turizmit. Për çdo post pune, për çdo varg, për çdo varg që ankorohet pra në marinën tonë, ka 16 vende pune fikse. Dhe këto janë të dhëna statistika europiane, nuk janë statistika të rastësishme. Për këtë arsye ju them që dhe marinat kanë potenciale vërtet të mëdha për të hapur vende pune. Por që të nisemi, duhet që të fillojmë, pra duhet një propozim i mirë, një rregullore, një kuadër ligjor, dhe më shumë se kaq nuk mund të them. Unë vërtet mendoj që duhet të kërkoj dhe të tërheq vëmendjen që ta mbani parasysh, pra. Dhe nëse e vendosni këtë fakt në agjendën tuaj, me siguri do t'i sjell punë vendit ton, pra vendit Shqipërisë. Grazie. Faleminderit. Faleminderit për ndërhyrjen tuaj. Unë besoj se është një sfidë shumë e rëndësishme për ne, që të mund të integrojmë, ta integrojmë Shqipërinë, themi ta integrojmë Shqipërinë në Shqipëri, por një pjesë e këtij integrimi është të integrojmë detin tonë në detin Mesdhe, pasi është vetëm një pjesë, një copës deti, pra, në gjithë detit Mesdhe, ku në fakt nuk ka det në kuptimin e ekonomisë së detit. Ju e dini më mirë se unë që edhe të gjithë udhët detare e shmangin këtë pjesë, këtë segment, bën një zigzag, sikur këtu në vend të detit kishte beton. Është një sfidë kjo që ne duhet ta përballojmë, qoftë nga pikpamja turistike, qoftë nga pikpamja ekonomike, nga pikpamja e industrisë së qoftë turistike, pra qoftë nga pikpamja e peshkimit.
Atëherë, io sarei molto Unë do isha, do të isha shumë mirënjohës nëse ju do të vijeshit në kontakt me këtë grup, do të krijonit kontakt me grupin dhe me kryetarin e grupit, Artan Gaci, për të diskutuar për këtë rregullore. E, pasi ne jo vetëm nuk dim gjithçka, por ka edhe sektor, zona ku kemi mungesë të konsiderueshme njohjeje. Dhe kjo është, si tu ashtë një sektor apo një hapësire pa eksploruar, ku si ju, si Robinson Crusoe, prej 20 vjetësh, prisni që të kalojnë në një anije dhe t'i buni shenjë që, oh, jam dhe unë këtu. Por, anijet vim pra dhe... Jo, spero që... Edhe unë shpresoj që... Artan... Zoti Artan pra të bëj... Secondo personaggio del libro e të hy në rolin e personazhit të dytë të librit, kështu që që të dy ju. Lui è il venerdì del Ai è spremti? Del luogo e così lui sa come pra. Dhe ai e i shullit dhe ai di si se të mbijetoj në këtë xhungël. Ndërsa ju e dini pastaj se si ta shpinin atët. A parte i scherzi, credo che ti lëm më një shaka batutat, besoj se ky është një moment, një çast shumë i rëndësishëm, nëse duam që vërtet të krijojmë edhe një shembull që të tregojmë që Marina funksionon, të luftojmë atë skepticizmin që ekziston, që është krijuar nga fakti që ne kemi humbur detin prej vitesh për shkak të kësaj këtij ligji të mallkuar që në fakt na ka lënë pa det. Jemi duke punuar për një konferencë për cilë pra know-how në italian, jam në dieni të problemeve, apo të problemit të ndërmarjes së lezhës, dhe sigurisht, jemi duke... Ka një vlerësim, është duke u bërë një vlerësim pra në mënyrë që t'japim një zgjidhje edhe këtij problemi. Dhe unë jam shumë dakord me ju. Që sidoqoftë duhen krijuar kushtet në mënyrë që të jepet çdo përgjigje pra sa më shpejt. Më kujtohet një supermarket që para ca vjetësh që thoshte që administrata këtu, me administratës këtu ka një problem të dyfisht. Nuk është problemi që thon po, po nuk thon as jo. Pra, nëse më thua jo, më zgjidh një problem të madh se unë do shkoj diku tjetër. Do kërkoj diku tjetër, por nëse ti më thua Po, dhe asnjëherë jo, atëherë kjo i shton kostot. Questo segretariato Ky sekretariat pra i këshillit kombëtar të ekonomisë do të filloj punën së shpejti, do të jetë krejtësisht operativ në muajin janar, pra do të filloj punën dhe dua t'ju them se sekretari i këtij këshilli që do të merret personalisht me gjithë ato çka zyra, me gjithë veprimtarin e zyrës, do tjetë si thuash një avokat, do tjetë një avokat me emër të madhë në Shqipëri, Genz Boga, është një avokat që një shumë mirë problemet e supermarketëve, të biznesit, dhe me të ne kemi... mandato questo impegno e ja kemi kërkuar këtë angazhim dhe ai e pranoi, pra deshëm që të ishte ai pasi ai e njeh mirë gjuhën e problemeve të supermarketëve të huaj në Shqipëri. Ndërsa, për sa i përket mbetjeve, unë besoj se në një kohë që të tjetë shumë afërt, ministri i mjedisit do të shpall një projekt novator shumë tërheqës i cili do të jap një shtytje të rëndësishme përpara
një hapër para, pra do të shënoj për gjithçka që për gjithë ata që kanë investuar në industrinë e riciklimit të mbetjeve. Por sidoqoftë është e rëndësishme edhe këtu që të kemi një dialog, të ketë dialog dhe të mund të kuptojmë pa humbur kohë. Gjëra që ju i kuptoni më mirë. Edhe fal faktit që merreni me këtë profesion prej vitesh, prej shumë vitesh. Prandaj është edhe një gjë edhe që është ende ka shumë probleme. Ka shumë probleme mbledhja e mbetjeve, më pas edhe diferencimi, i cili është një tjetër nivel, pra përfaqëson një tjetër nivel. Ka një problem shumë të madh për të trajtuar. Dy pyetjet e fundit që më tha ambasadori, huni bindem ambasadorit, pasi ai është Bashkimi Evropian dhe kështu, ashtu sikur se tha shqiptari atje, ne jemi ekstrakomunitarët, jemi jashtë Bashkimit Evropian. Mirëmbrëma. Jam Roberto Gianetta, përfaqësoj ndërmarrjen Vlora Konfesioni. Konfesioni, jemi në Shqipëri prej 23 vjetësh në Vlorë. Problemi është që po evidentohem. Është problemi që kemi evidentuar ai lejeve të qëndrimit. A mund na jepet gjithne? Ah, jeni edhe pa leje qëndrimi. Jo, jo, e kemi lejen e qëndrimit, por një ndërmarrje që punon 23 vjet, prej 23 vjetësh dhe paguan taksa, pafundësisht pra. Është e drejtë që të ketë lejen e qëndrimit, besoj se mund të bëhet diçka. Domethënë ka arritur momenti që kemi klandestin në Shqipëri. Jo, jo, ne nuk kemi klandestin sepse jemi të justifikuar. Kemi dhe student klandestin në Shqipëri. Jo, kemi 23, jemi këtu prej 23 vjetësh në Shqipëri. Jo, po të heqim të qëndrimit, pastaj do na vinë edhe klandestinët nga Italia. Pra, kështu që e pastaj qeveria në Itali do bëj pra ligjin kundër klandestinëve e do e bëjë në Shqipëri, pra ashtu sikur se në Itali. Tjetër pyetje? Zoti Kryeministër, unë përfaqësoj një ndërmarrje që punon prej vitit 1996 në Shqipëri, ne merremi me gaz për mjekësinë, teknike, jemi pra një ndërmarrje, përdorim teknik, pra në nivelin infrastrukturar. Do doja t'ju falenderoja shumë, sepse ju prekët temën themelore, kryesore të korrektesës në sjellje. Unë mendoj se sipërmarrësit, ndërmarrjet, duhet të bëjnë punën e tyre, ashtu si kurse politika duhet të bëjë punën e saj. Pra, duhet të jenë në një farë mënyre të ndarë, se cili në rrugën e vetë, por duke bashkëpunuar për të mirën e vendit. Investimet tona janë investime gjithmonë afatgjata. Ne jemi shumë të kënaqur me atë çka kemi bërë dhe jemi duke bërë në Shqipëri. Në Shqipëri jemi duke vazhduar projektin pra jemi duke plotësuar edhe projektin ton edhe në nivel qendror pranë Tiranës, pra me frymën që t'u japi mundësi pune, punësimi njerëzve në këtë vend. Ajo që ka pasur unë në këto vite, që kam parë në këto vite pune në Shqipëri, është që në fakt ajo që mungon dhe urojmë që dhe do jam i sigurt që do të arri, është pra pikërisht ajo qartësi në marrëdhënie dhe përgjigje të sigurta dhe të qarta në kohë të sigurta. Kjo paqartësi dhe pasiguri që na krijon pra një transparent të pakët dhe bëhet e vështirë për çdo ndërmarrje, bën të vështirë vendimarrjen për çdo ndërmarrje. Unë tani nuk do doja që të ketë këtu ndonjë që ka pyetjen të gryka, si thoshe ka gati dhe duhet ta gëlltis. Nëse ka ndonjë gjë që nuk u tha këtu, atëherë, pra. Mirëmbrëma, unë quhem Davide, vi nga Bresha, kemi këtu një ndërmarrje që merret kryesisht me saldime, certifikime, shkollë. Ju tha shumë gjëra të bukura sonte për sa i përket thjeshtëzimit, lehtësimit, procedurave të gjitha të tjerave. Unë do doja të dija, sidoqoftë dhe dua të kujtoj dhe diçka që ka të bëjë me
certifikimin e ndërmarrjeve. Ju po esni drejt Europës, jeni pra duke shpërthyer si vend, pra duke u zhvilluar do të shkoni shumë mirë në këtë rrugë, por mendoj se duhet të shikoni pak edhe cilësinë, pra ti cilësi së punës që kryeni këtu, kanë ndërmarrje italiane që merren me këtë deri tani. Pra, nuk është puna të blihen thjesht certifikatat, por të kryet një punë, të menaxhohet një ndërmarrje në një mënyrë të caktuar, në mënyrë që të arrihet drejt cilësisë, punës më të mirë dhe fitimeve më të mira. Faleminderit. Atëherë, mbi të gjitha unë ju falenderoj për këtë për këtë shkëmbim shumë të sinqert mendimesh. Unë di që sot është më e thjesht për mua pasi është më e lehtë pasi si thua jam i ri në këtë detyrë, por mbas një 6 muajsh apo një viti do të jetë më e vështirë sepse ju anche diciamo la generosità edhe bujaria da parte vostra nga ana juaj do të jetë më e pakët pasi do flitet për probleme, për gjëra çështje që më pas io non posso un nuk mund të them që non ci riguarda nuk na përkasin, por sidoqoftë unë ju them që jam i sigurt se kjo nuk është hera e fundit që ne do të bëjmë takime të tilla, pra do të ishte shumë mirë ta organizonim një gjë të tillë, pra në mënyrë jo shumë të shpesht, por në mënyrë sistematike të bënim një lloj analize çdo 6 muajsh për shembull. Kjo nuk do t'i bënte dëm askujt. E pastaj është e rëndësishme pasi do të thosha edhe një gjë tjetër. Tani me ndryshimin del 23 giugno e 23 qershorit ka ndryshuar një pik shumë rëndësishme, ndër shumë pikat të tjera të rëndësishme, themelore. Unë do t'ju lutesha që nëse opozita do donte të bënte të njëjtën gjë, duhet ta bëni dhe me ta. Do me thënë, askush nuk duhet ketë frikë që të shihet në televizion duke folur me opozitën, apo për të ketë nesër me pastaj agentët e taksave, ato në punësit e taksave, funksionarët e taksave që ju shtojnë detyrime tatimore që nuk ekzistojnë në fakt. Unë jam i sigurt se një botë e hapur ndërmjet politikës, qeverisë, opozitës dhe botës sipërmarrjes ndihmon, pra i ndihmon të gjithë. Është një opozitë që mund të komunikoj lirshëm me botën e sipërmarrjes, së biznesit, pra është një opozitë me këmbë në tokë, por edhe me zërin më të lartë për problemet e vërteta. Ne nuk kemi, nuk mundëm, më parë të kishim një takim të tillë në kohët që kur ishim në opozitë, jo për shkakun tuaj, por unë ju lutem që të pranoni çdo lloj ftese që mund t'ju bëjë dhe opozita dhe të flisni me ta me sinqeritet, haptazi, pasni problem nëse do thoni edhe ato fjalë që mendoni, ato ide, pra që nuk do të pëlqenin mua ose nuk do të pëlqenin, pra edhe po thoni gjëra që nuk do të pëlqenin mua apo qeverisë, pasi shtytja, pra rritet ajo shtytja për t'i bërë punët edhe më mirë. Konkurrenca politike duhet të jetë, pra kush punon më mirë, jo kush i fsheh më mirë problemet. Pasi duke i fshehur problemet, arrin pastaj në situata si këto që kemi parë. Pika e parë. Pika e dytë, unë do t'i thosha miku të tu që është prej 23 vjetësh në Shqipëri, nuk kam një përgjigje sot për këtë pyetje që mbi lejet e qëndrimit në Shqipëri. Nuk di nëse ju jeni martuar me ndonjë shqiptare apo jo, kjo do t'a lehtësonte këtë gjë, këtë çështje, por sidoqoftë, non ho una risposta. Nuk kam, domethënë për sot nuk kam ende një përgjigje për t'ju dhënë. Poi sul fatto della correttezza, e pastaj për sa i përket faktit të korrektesës që theksoi
l'altro imprenditore. Si për marsi tjetër, fundit. Unë do doja të thosha se një nga arsyet kryesore që për të cilin do të hap dyert ky sekretariat është që të luftojmë së bashku aktet e jo korrektesës, e mungesës korrektesës. Ajo që pengon në mënyrë tradicionale, ajo që pengon një sipërmarrës si ta ngrej zërin kundër një në punë si taksash që i vjen të ndërmarrja dhe i bën si i zotit shtëpis me rolin e zotit shtëpis e pastaj ndodhin edhe non c'è la possibilità di problema Maria il problema al più alto Maria nuk ka një mundësi pra për ta quar këtë problem në një pikë më të lartë, një nivel më të lartë. E pastaj nga ato që ne dëgjuam këtu në këtë intervistë, pam pra që ka nga ata që provuan të ngrenë zërin dhe si rezultat kanë pasur, pra rezultati ka qenë që u kanë kërkuar paranë në dorë. Si sono trovati davanti a delle persone che hanno gjendur përballë njerëzish që nuk dinin pastaj asgjë për këtë fakte. Allora dobbiamo chiudere il cerchio. Duhet ta mbyllim këtë qarkë. Duhet të lem ministrin e ekonomisë, ministrin e financave dhe kryeministrin pa alibi. Çfarë do thotë kjo? Do me thanë, në qoftë se ju ndodheni përballë një përpjekje për prenderlo in ostaggio con una pressione per tamar si tu aspeng me një presion apo me presion për të marr para ti apo përball një problemi burokratik që nuk zgjidhet me kalimin e kohës nëpërmjet këtij sekretariati davanti al Consiglio Nazionale d'Economia ti parashtrohet që Këshillit Kombëtar të Ekonomisë një problem konkret ku ministri i ekonomisë i financave dhe vetë kryeministri pra të jenë në dijenit problemeve e pastaj nëse a i në punës, pra, nuk largohet nga puna, apo nuk paguan pasojat aktit të vetë, sjelljes vetë, ose procedura burokratike nuk zgjidhet, atëherë ju ta dini mirë që atje ka një problem shumë të rëndë se a i që paraqitet në duke. Gjë që do të thotë, se qoftë ministri i financave, ekonomisë, duhet të jenë gjendje që të distancohen sia da persona scorretta sia da procedura scorretta qof nga personat jo korrekt, qof nga procedurat jo korrekte pra edhe duhet të zgjidhin këto probleme dhe atëherë, kur të gjithë ata që do jenë në kontakt drejt për drejt me supermarketin me biznesin, ta din që nëse bën një gjë të pa drejt può essere ajo gjë, ai akt, ai veprim mund të shpihet, mund të shpihet të përcillet në nivele më të larta, atëherë do mendohen para se ta bëjnë një herë tjetër një gjë tillë apo nuk do ta bëjnë më. Kjo do të bëjë që të bjerë ai presion. Cioè io adesso non stiamo facendo qui tani këtu nuk po bëjmë konkurrencë, nuk po themi kush të flasi më shumë apo të thotë gjëra jo të këndshme për vendin, se u fol shumë këtu për Italinë. Unë po ju them një gjë që è molto importante. Është shumë e rëndësishme qui mettere l'imprenditore këtu pra të vihet sipërmarrësi italian, shqiptar, gjerman, kushdo qoftë nello stesso luogo të vjet në të njëjtin vend që mettiamo që vëm artistët, sportistët, ata që merren si shembull. Sipërmarrësit janë krijuesit e vendeve të punës. Janë krijuesit e mirëqenies dhe të pasurisë. Dhe në këtë vend, për fat keq, të gjithë fshihen sepse po të dalësh në dritë është një rrezik, paraqet një rrezik, pra rrezik ku mund pra gjë që sjell edhe presion për ragazzi ku mund të kërkojnë para pra. Fare impresa e una dhe në fakt ne duhet të mësojmë të rinjve që sipërmarrës që është ky është një akt kurajoje, guximi, përgjegjësie, edhe një aiuto a ndihme ndaj njerëzimit. Non è fare del male a nessuno. Nuk është ti bësh keq askujt. Nuk është ndonjë gjë da vedere l'altro con il dubbio. Nuk do të ta shohësh tjetrin me dyshimin që ka përpara një kriminal, një mafioz apo dikë që vë pasuri duke ja pirë gjakun njerëzimit. Qui è una situazione dove është një situatë ku pjesa më e madhe e ndërmarrjeve refuzojnë dhe të bëjnë publicitet. Rifiutano di mettersi in luce.
refuzojnë të dalin në dritë. Pasi po bën reklama, pastaj u vjen. Agjente, më pas. Ata të thotë tuaj sot. Në busi taksave ti thot, ah, ti pas ke para për të bërë publicitet dhe s'paske para për mua. Neanche, cioè, siamo. Do me thon, jemi një vend con me con comunque un importante uso. Si do qof me një përdorim të madh të gjerë të internetit dhe në nëse shohim numrin e ndërmarrjeve online që kanë faqe online, është më i ulti në Europë nga frika. Jo sepse nuk dini apo nuk doni ta bëni, pra, por nga frika. Atëherë duhet ta ndryshojmë këtë gjë. Duhet i vendosim në piedestal në punësit si gjithë shembujt e mirë të shoqërisë. Nuk janë pra evazor të lindur, nuk u shmangen taksave, por janë krijues të vendeve të punës, të mirëqenies dhe të pasurisë. Problemi nuk janë të pasurit, problemi është varfëria. Dhe të luftosh varfërin pa të pasur do të thotë të luftosh kundër mullive me erë. E pra, të luftosh kundër asgjëje. Për ta mbyllur, do thosha dy gjëra. Ne në fund të vitit do të organizojmë një veprimtari tjetër, një event tjetër të Modestia. Po e them me modestin ton, për të dhënë, si thua, një çmim Oscar të, për biznesin, për biznesmenet, në fusha të ndryshme dhe për merita të ndryshme, dhe sigurisht dhe për të krijuar këtë figurë të re të sipërmarsit në këtë vend. Nga ana tjetër, do të organizojmë dhe një konkurs ku unë ju ftoj të gjithë juve të merrni pjesë, konkursin e procedurës më absurde, do të quanim. Do me thënë, procedura më absurde që një sipërmarës, i huaj apo shqiptar, ka pësuar apo ka pas të bëj falë regulloreve tona europiane. Non è per scherzo. Nuk është shaka kjo. Sigurisht anche nuk e bëjmë për shaka. Sigurisht është edhe një mënyrë për të qeshur, por le prime 10 procedura 10 procedurat e para absurde, pra do të hiqen. Do të shfuqizohen. Pra në qoftë se ju keni ndonjë gjë, një obsesion me ndonjë procedurë të caktuar, merrni pjesë në këtë konkurs. Shpjegoni mirë pasoja psikofizike të asaj procedure dhe ne do të salveremo altri uomini e donne. Do të kundërveprojmë dhe do shpëtojmë njerëz të tjerë nga kjo torturë që keni hequr ju përpara. Pra këto janë dy gjërat që ne duam të organizojmë në fund vitit, në botën e sipërmarsit. Në natën e çmimeve Oscar për sipërmarsit do të bëhet edhe mbledhja e gjithë produkteve të konkurentëve të këtij konkursi, pra të procedurës më absurde që përmenda.